Specialistët për hetimin e krimeve në stacionin e policisë Plazh referuan materialet në prokurori për veprën penale, shkelja rregullave të mbrojtjes në punë, në ngarkim të shtetasit me inicialet I.T. 62 vjeç banues në Durrës, me detyrë teknik në drejtorinë e kurullave. Pasi, në lagjen me numër 13, shtetasi me inicialet A.M. 63 vjeç punonjës I kësaj drejtorie, është rrezuar gjatë kohës që po sistemonte ngarkesën në një kamion dhe për pasoj ka ngelur I dëmtuar. 63 vjeçari punonjësi e kurullës mësohet se ndodhet në spital në kujdesin e mjekve. Materialet I kaluan prokurorisë për hetime të mëtejshme.